Ndëruar vëllezër e motra të shkupit të vjetër, të nderuar dhe shumë të respektuar antarë dhe simpatizant Bashkimit Demokratik për Integrim, ju, shefat e shtabeve të këshillave vendor, ju, të gjithë, këshillat e Bashkimit Demokratik për Integrim, që vigjiloni e punoni dhe jeni në misionin fisnik, ju, drejtues të shtabit, kryetar dege, kryetar i komunës së Shkupit të vjetër, shef i shtabit, qendror zgjedhor dhe funksionar të lartë, zëvendës kryeministra, ministra e deputet në parlamentin e ardhshëm të Republikës Maqedonisë. Në mbarim të fund shekullit 20, re të zeza po vërshonin, re të zeza po tërboheshën për të nashkele dhe barin bivare, por këten nuk e lejoj djalëria shqiptare edukuar dhe rritur në frymën, e rilindasve dhe në frymën e të gjithë atyre adhetarve që flijuan dhe dhanë gjën ma të shtrejt, që nga Fazli Grajqefsi, te Adem Demaci, Recep Mala dhe Plejada e tërë këtyre burrave e burreshave që i dolën zotë dhe ndalën dhe i stanë stop gjakatarve e kasabve që këshën bo batërdi e kërdi bi kombin tonë shqiptar. Aso kohë ishte lëvizja studentore ajo që i dha kahje dhe drejtim, ishte lëvizja ilegale e udhëhequr e drejtuar nga militant, patriot, pamposhtur, deri në formimin e ushtrive qlirimtare. Nga çdo adhetar, nga çdo shqiptar, duheshte uniteti, duheshte veprimi i përbashkët, sepse kur kombi është në rrezik, atëherë bëhet edhe pajtimi, atëherë bëhet edhe bashkimi, dhe ky bashkim u bë rreth ushtrive qlirimtare. Andaj unë sot marrë të drejtën për para të gjithë ju, shqiptarve, këtu të pranishëm në këtë stadium të Shkupit të vjetër, që të drejtohem të gjithë atyre shqiptarve dhe kombit të tërë këtu në Republikën e Maqedonisë, që u drejtohem në emër të bashkëpatriotëve, bashkëdrejtuesve dhe bashkëgatëtarëve të mi, nga do që të gjinden ata në Kosovë, Shqipëri dhe në veçanti këtu në Maqedoni, të gjitha të lëvizjeve të ilegale, të gjitha tyre lëvizjeve, vetë mohuese dhe vetë sakrifikuese, që ne na duhet bashkimi, që ne sot jemi matë fort se kur, prandaj edhe ne më të tyre flasë dhe marë të drejtë, që sot pavarësisht që ju më përshëndetët, më nderuat si kryetar, por unë tani më flasë si shqiptar, edhe në jamë të juaj bashkëve primtarët e mi. Në vitin 2001, ne unë ndodhëm për në këtë situatë, cilin do vendim që ta marrim, a ishte vendimi madh, vendimi rëndësishëm që kishte të bëj me të ardhmen, me dinitetin dhe me shpirtin ton si shqiptar. Prandaj, ne vendosëm dhe unë përfaqësova në emër të asaj ushtrie thirrra dy partitë politike shqiptare, mbase të dy burra të vjetër më të moshuar se unë, Zoti Gjaferi dhe Zoti Ymeri,
më kuptuan drejt në mesazhin tim dhe porosin time që buronte nga zemra. Kjo ushtri u adritova atyre, sa është e juaja, po aq është edhe imja, por mbi të gjitha kjo është ushtri e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë dhe më gjërë. Prandaj, ta përkrahim dhe dalim faqebarë, u jam mirënjohës që ata më mirë kuptuan. U jam mirënjohës në jetë të jetëve që pas përfundimit, që të dyra anë dakord që shqiptarët bëhen bashkë në këshillin koordinues, që të dy, kur panë që punës vanë marë, më thanë, bënë shtëpinë tame bashkë me të gjithë ata bashkëpatriotë, bashkë me të gjithë ata ushtarë, adhjetarë që i ke, dhe unë e bëra këte. Prandaj, sot unë flasë si shqiptarë, sot u drejtohem kombin mbarë, bashkohuni se është mandat vedimtar, është mandat i rëndësishëm për të vazhduar misionin ton, mision që dobi kanë të gjithë ata që na shajnë, pavarësisht sharjeve, ofendimeve, njerëzit, tani, ma duhet tradhiten pas të gjithë atyre misionarve, pavarësisht që na shajnë, ne kërkëm nuk shajmë, ne kërkëm nuk i dhrojmë, ne kërkëm nuk zemrojmë, se zemra jonë re mu si gjaku i gjakut të kombit tonë. Prandaj, ne do i thrasim të gjitha ta që sa të pak kanë dilemë, letë rreshtohen pranë këtyre misionarëve. Kush mund t'i broj të drejtat më të mira dhe misionin se sa e ju Halimi, që në rini vershi pushke jataganë për të fituar lirinë e barazinë edhe këta që na shajnë. Pa letë tregojnë se çka kanë bërë, letë tregojnë se çka do të bëjnë. Mos dalin me fletushka, mos dalin me do hartimet të klasës e parë, por letë dalin me program, letë dalin me projekte, po me çfarë projekte do të dalin. Unë as zemrohem, as hidhrohem, as nuk do të humbi durimin, sepse edhe unë jam shqiptari këti vëndi, edhe unë ha bukën e krypën e këti vëndi bashkë me bashkombasit e mi. Prandaj, s'ka se si të harrohen të bëma që i kam bërë shqiptarët në Maqedoni, që me flamurin kombëtar deri tek shtatorët e universitetet, projektet e mëdha të rrugëve dhe hapin e mbarë të investimeve. Prandaj, vëllezër e motra, thërrisni të gjithë le të vinë me ne, vazhdojmë misionin, vazhdojmë punët e marra. Një jeti është shumë i drejtë, një jeti është shumë i mirë, dhe njerëzit e mirë, që çdo gjë, çdo fjalë u del nga zemra, edhe Zoti i ndihmon. Por jo ata që thirren në emër të besës dhe pavefsisht veprojnë prapa shpine. Prandaj, i thrasim të gjithë ata që kanë sa do pak hamendje, letë vinë pas misionarëve, letë vinë pas vendimtarëve, sepse është mandat që kërkon njerëz të guximshëm, është mandat që kërkon njerëz të ditshëm, të ditshmit dhe të guximshmit. Jeni ju këtu, janë radhë bashkimit demokratik për integrim, që nuk di këtë zgjedhje është të parë, sepse të gjithë janë qelikosur, brymosur, si me ide për zhvilluar dhe të përparuar ashtu të fort edhe kombëtarisht. Faleminderit shumë gjithë ju të pranishmëve këtu. Zoti bekoft shqiptarët, faleminderit shumë, faleminderit dhe miru pafshim.